kujdes, duke qenë se sot nuk kemi transmetime nga mbledhja, po qëndroj në respektin tuaj. Në radhë parë duke uruar gjithë 104 vjetorin e Tiranës kur qytet. Është një ditë për vjetori për Tiranën. Dhe për t'ju thënë që kjo është mbledhje pune, raportimesh dhe diskutimesh lidhur me hapat e tjerë që do të ndigjen në funksion të objektivit për të riorganizuar tërësisht Partinë Socialiste dhe për ta bërë gati për fitoren e radhës. A është e vërtetë që i keni kërcënuar Erdin Ahmeta siç ai pretendon një mbledhje kryesie? Partia Socialiste është në një proces jashtëzakonisht të rëndësishëm dhe ne jemi shumë të vetëdijshëm që është më e nevojshme se asnjëherë më parë një hapje e madhe e partisë dhe një përfshirje sa më e gjerë e të gjitha tyre që kanë dëshirën, kanë edhe nevojën e brendshme që të kontribuojnë dhe kërkojnë hapësirën e tyre me plot drejtë. Zoti Rama i dyshë që rrezikua ju akuzon se hani qofte me oligarkët dhe i falni detin dhe arin e Shqipërisë. Janë të vërteta pretendimet e Ahmetaj se ju hani qofte me oligarkët dhe më pas i jepni Shqipërinë? Jo, nuk kemi sot asnjë plan për të bërë ndryshime. Sot jemi këtu për të bërë një analizë edhe për të ndërmarrë veprime. A do të ketë ndëshkuar për antar të asamblesë apo delegat kongresit që ndoshta nuk kanë bërë punën siç duhet në terren me takime? Fjala ndëshkim nuk i shkon në organizimin të një familje politike, ndërkohë që riorganizimi nënkupton edhe lëvizje dhe ripozicionime në funksion të bërjes sa më mirë të punës. Ishtë numri 2 që vërësua ju akuzon se njërës tuaj të afërt janë të ekoparku, nuk keni janë si komend? Denis, bukat.